Zonja Hoti, Zonja Hoti, ndal një akte tuaja të rënda. Herën e kaluar keni ardhur në parlament me benzin në çantë. Është vepër penale, dilni jashtë nga parlamenti. Ju keni ardhur, keni bërë një krim. Keni ardhur në kuvënd me benzin me vete. Ju lutem mos provokoni, mos cënoni, mos dhunoni deputetët. Deputetët ndihen të cënuar nga ju. Këto janë akte dhune të papranueshme, dilni jashtë nga seanca. Ju keni rrezikuar jetën e deputetëve. Zoti Doda, ju po rrezikoni jetën e deputetëve në këtë sallë. Ju lutem garda, merrni masa, jeni e përjashtuar nga seanca, dilni jashtë dhe për veprat tuaja ka kallëzim penal. Me ju do merret Prokuroria e Republikës së Shqipërisë dhe spaku duhet merret me ju, zonjë. Prokuroria e posaçme duhet merret me ju, nuk duhet merret kjo sallë seancash. Zoti Doda, ju lutem uluni në vend. Dilni jashtë, jeni e përjashtuar nga seanca. I lutem gardës të verifikoj se çfarë ishte materiali që u hodh mbi deputetët. Duhet verifikoj. Zonja Hoti dhe Zoti Doda, dilni jashtë nga sala. Keni rrezikuar jetën e deputetëve. Dilni jashtë, jeni të përjashtuar. Të dy. Dilni jashtë. Zoti Hoxha, ministri i Brendshëm, keni fjalën. Zoti Hoxha, keni fjalën. Zoti Doda, jeni përjashtuar nga seanca. Dilni jashtë. Ju lutem verifikoni materialet që janë hedhur në sallë. Zoti Hoxha, keni fjalën. Të nderuar deputet, dëshiroj të informoj opinionin publik se këtu nuk bëhet fjala për deputetët që janë përjashtuar dhe hyrjen e tyre. Garda e Republikës është duke kryer detyrën. Një pjesë e juaja, e cila nuk po i përmbahet rregullave dhe regjimit të kontrollit të brendshëm, të cilat atëherë këtu bëhet fjalë për zjarrvënie të qëllimshme, të gjitha provat do të fiksohen dhe do të bëjmë një kallëzim penal drejtuar prokurorisë. Faleminderit. Zoti Sheu, keni fjalën. Këtu po mashtrohet rënd. Jashtë janë deputetët që nuk janë dënuar. Nuk është partia demokratike që ndalon, pa e në ushtarë tua e të jashtë, që ndalojnë. Janë deputetët tu që kërcërojnë me kokë, deputetin tu si braqa pa kërpara. Ki kujdes kokën i ta. Që janë të kërcërime që bëjnë sanë në parlamentit? Ku jemi këtu? Kjo është terror. Kjo është më shumë të grushteti. Kjo është terror i vërtet që bëhet në këtë parlament. Ja, atje janë deputetët që presin. Nuk është e vërtet që i ndalon kush nga Partia Demokratike. Janë ushtarët që i ndalon atje jashtë. Që cilën? Janë u futëm, me zorë të madhë u futëm. Ka të tjerë që presin të futen atje. Ka zbatuar të gjitha rregullat e përpashme. Po këtu mashtrohet. Sepse ju po shkatroni dhe doni qëllimisht të shkatroni parlamentarizmin, të shkatroni të godin, që është simboli i demokracisë. Kjo është historia juaj. Godinës së demokracisë në vend nuk i vjet zjarri, Zoti Sheu. Dakord? Nuk dhunohen deputetët, qofshin deputet të shumicës apo të opozitës. Akti i pengimit të ardhjes së deputetëve
këtu në këtë sallë për të kryer detyrën, ju e dini shumë mirë që urdhrat jepen diku tjetër. Të gjithë deputetët që nuk janë përjashtuar janë të mirë se ardhur. Madje un kam dhe keqardhje për deputetët e opozitës që janë të përjashtuar, të cilët në urdhrat të paligjshëm nuk vinë të kryejnë detyrën e tyre, janë të penguar, janë të kushtëzuar, janë të urdhëruar nga tjetër kush për mos të respektuar zgjedhësit dhe votën e tyre. Zoti Koçi ka fjalën dhe më pas Zoti Mediu. Zonja kryetare, faleminderit. Kjo që po ndodh nuk është mosbindje civile, kjo është përpjekje për luftë civile. Kjo nuk është një luftë kundër korrupsionit. Kjo nuk është luftë për të sulmuar PSD-n e bashkisë. Kjo është një luftë për të mbrojtur PSD-n e Sali Berishës. Kjo është një luftë për të mbrojtur korrupsionin. Kjo është një luftë për të sulmuar drejtësinë dhe spakun. Nuk ka lidhje fare me pastërtinë e politikës, me politikën e duarve të pastra. Kjo është politikë e duarve të pista, të opozitës. Kjo është një luftë kundër qeverisë birokratike të Shqipërisë. Zonja Vokshi, zonja Vokshi, mos shkoni deputetit Koçi. Fushat në majtëse të natës. Ju po dhunoni deputetin Koçi. Zonja Vokshi, largohuni. Ni ke gjë tjetër. Zonja Vokshi, të sigurisë lart. To duan luftë civile. Nuk janë për demokraci. Zonja Vokshi, largohuni nga aty. Ju të heq vretjen. Rendi në parlament. Nuk keni asnjë të drejtë të dhunoni deputetin e shumicë, zotin Koçi, nuk keni asnjë të drejtë dhunoni deputet e kuvendit Shqipërisë, largohuni. Kështu që ne këtë... Zonja Vokshi, largohuni prej aty. Nuk keni asnjë të drejtë të dhunoni deputetët e kuvendit Shqipërisë. Zoti Koçi është në të drejtën e ti të paraqes dhe të shpalos mendimet e ti, ashtu si deputetët e pakicës sa po folën. Zonja Vokshi, uluni, uluni në vend. Uluni në vend, zonja Vokshi, uluni në vend. Vetëm sjellje prej gruaje nuk po bëni ju sot e s'keni bërë ndonjëherë në kuvendin e Shqipërisë. Faleminderit zoti Koçi, zoti Mediu keni fjalën. Do t'ju lutesha ju dhe kolegëve deputet që ta lëmë çik më njanat patetizmin për demokracinë dhe integrimin evropian. Për sa kohë në këtë parlament ka më shumë gardistë se deputet. Kjo është një situatë jashtëzakonisht e rëndë dhe e turpshme. Nuk ndodh në asnjë vend Bashkimit Evropian për më tepër vende që aspirojnë Bashkimin Evropian. Të përjashtosh deputetët në grup nga opozita do të thotë ti hapësh rrugë çdo gjëje që ka interes majoranca dhe çkelësh interesa e qytetarëve shqiptar. Prandaj zonja kryetare është e detyrueshme që të hiqen gardistët. Të ulet dhe diskutohet për të zgjidhur problemin dhe këtë ngërt që ka kapur parlamentin shqiptar. Ky parlament duhet të funksionojë sipas detyrimeve kushtetuese që ka. Ky nuk është parlamenti qeverisë, zonja kryetare. Ky është parlamenti deputetëve, deputetëve të zgjedhur nga qytetarët. Deputetët në mënyrën si përjashtohen, në mënyrën si trajtohen, bën baki vetëm parlamentet e vendeve të botës së tretë. Prandaj mendoj që ka ardhur koha dhe i bëj thirrje dhe kryetarit të majorancës të ulet dhe të gjej rrugën e komunikimit. Në qoftë se vërtet ato që themi me patetizëm, me mendim apo pa mendim, kanë minimalisht ndonjë vlerë. Ju lutem, zonja kryetare, largoni gardën nga parlamenti. Është e turshme, është e papranueshme që të rrethohen deputetët dhe kjo sallë kthehet në sallën e gardës dhe jo të kuvendit të Shqipërisë. Zoti Shalci, keni fjalën. Kemi humbur boll kohë, e nderuar kryetare, dhe duhet vijojmë. Dhe shiheni si jeni katandisur. Ja. Zonja Hoti, largoni nga deputeti Shalci. Sinqerisht, nuk e di në kaq shumë thërmia sa jeni shpërndar, se kush i përket kujt partije. Dhe kini gjë e parasysh. Do doja, nuk e di që kam për para, dhe thënë drejtë, nuk e di kujt partije i përket. Jeni thërmuar dhe jeni katandisur, sa që nuk di të them se kush i përket kujt. Por,
kërkesa ime, kërkesa ime. Frigë bashkia juaj. Zonja Vokshi, zonja Hoti, mua, nuk keni asnjë të drejtë të qëndroni aty dhe të pengoni deputetin të kryej detyrën. Gjithsesi, kam një kërkesë. Nuk keni asnjë të drejtë të qëndroni aty. Boll, kohë kemi humbur, nuk kanë shqiptarët kohë të humbasin duke u marrë me mbeturinat e skaluarës. Le të vijë me agjendën. Kemi shumë punë për të bërë, shqiptarët presin shumë prej nesh. Le të vijojmë me agjendën tonë të reformave. Mirë, faleminderit. Zoti Dule, keni fjalën. E nderuara zonja kryetare, në radhë të parë do dëshiroja të filloja me një këshill dashamirëse për ministrin e brendshëm. Besoj se e ka marrë vesh që në vitin 1991 ka rënë diktatura dhe duhet të lë stilin, retorikën dhe mentalitetin e prokurorit totalitar në sallën e kuvendit. Ka shkelur kushtetutën dhe sot kryesisht duhet të ndërhyjë për shkelje të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë organet kompetente ligzbatuese. Nuk dhunohet, nuk kërcënohet parlamentari dhe salla parlamentare. Nga asnjë lloj ministri dhe aq më tepër nga një ministër jashtë parlamentar i brendshëm. E dyta, ku jemi? Jemi në tempullin e demokracisë, në kuvendin e Republikës, apo në kampin e refugjatëve në Gjadër? Javën e kaluar, tentova të hyjë në parlament, pa pasur asnjë dënim. Më penguan në mënyrë sistematike punonjësit e gardës me një heshtje dëshmi të asaj se po zbatonin verbërisht urdhra. E njëjta gjë ndodhi edhe sot, dy herë. Madje në rastin e dytë edhe me një gjup patronazhisti, me urrëtie nacionaliste, duke më kujtuar edhe identitetin tim etnik. Sot po drejtoni një parlament dhe takoni brezit të ri të parlamentarëve, zonja kryetare. Është kjo frym që dëshironi të mbizotëroj dhe të prevaloj në marrëdhëniet midis nesh? Prandaj do t'ju lutesha, mereni pak më gadal, mereni shtruar, se ka parë kjo sallë edhe trimërit të natyrave të tjera. Këtu kemi ardhur të debatojmë, të dialogojmë me fjalën dhe jo me dhunën. Thërrisni konferencën e kryetarëve. Nuk përjashtohen si kope bagëtisht parlamentarët me 10 dhe me 20 dhe me 30. Sepse këshu dashka shefi juaj. Çdo gjë ka një limit. Edhe verbëria e të qenit shërbëtor ka një kufi. Prandaj do t'ju lutesha, thirrini arsyes, thirrini logjikës, thirrini ndërgjegjes parlamentare, zoti Shalsi, nëse ekziston, dhe lërini retorikat boshe me gogola. Ju faleminderit. Dëshiroj t'ju sqaroj, të nderuar deputet, edhe njerë dhe për herë të fundit, sepse nuk vlen ky diskutim. Garda Republikës dhe ka organizuar hyrje në sallë në mënyrë të dinjitetshme të deputetve. Për shkak të dhunës së përsëritur të ushtruar mbi ta dhe mbi punonjësit e gardës. Do ju lutesha që nëse doni të diskutojmë në një parlament normal, të dënoni dhunën. Të dënoni dhunën me djegje, të dhoni dhunën me sendet forta në goditje të kryetarit parlamentit dhe të deputetve, të dënoni pengimin e punës të deputetve të kuvendit të Shqipërisë, dhe pa tjetër ne jemi të hapur të ulemi jo vetëm në konferencën e kryetarve, po kudo, edhe në komisione parlamentare, edhe në komisione hetimore, edhe në komisione të posaçme. Është e pa precedent që kuvendi i Shqipërisë të sulmohet e të digjet në këtë farfeje. Sigurisht, ashtu si që ju merrni fjalën sot, edhe deputetët e shumicës kanë të drejtë të marrin fjalën dhe të mos dhunohen duke kryer detyrën e tyre. Ashtu si që duhet ta kryejnë detyrën e tyre, të pa rrezikuar për jetën e tyre dhe për shëndetin. Ju lutem respektoni dhe Gardën e Republikës që bën një punë shumë të vështirë.
pa tjetër, për të gjitha këto, mos i dhunoni gardistët, mos i dhunoni njerëzit që janë në detyrë, mos dhunoni deputetët, mos digjni kuvëndin, mos hidhni molotov ndaj institucioneve të shtetit dhe zyrave të partive politike, se kjo nuk ka ndodhur kur në historinë e këtij vendi. Ktheju një arsyes dhe pa tjetër ne do t'i kthehemi tavolinave. Ashtu si që u dham mundësin sot si deputet kuvëndit të merë një fjallën, duhet të kuptoni që të gjithë kanë të drejtën e fjallës.